Në ditën e parë të aplikimit për skemat mbështetëse të bujqësisë, ka pasur dy infermerësh në zyrat e ARE Blushnje dhe Agropikës. Megjithatë, aplikimi mund të bëhet edhe nëpërmjet sistemit online. Fermerët preferojnë tradicionalisht dorëzimin e dokumenteve dhe aplikimin te specialistët. Ka dhe fermerë që për efekt të moshës dhe pamundësisë për të përdorur teknologjinë e re, drejtohen pranë zyrave. Drejtori i ARE Blushnje, Zoti Ferdinand Shani, u bën thirrje fermerëve të mos zitohen, pasi skema Activity bën përfitues të gjithë fermerët që plotësojnë kriteret. Po, procesi ka filluar normalisht, pavarësisht fluksit që është. Neve i kemi bërë thirrje dhe i bëjmë thirrje fermerët mos të shpejtohen, të plotësojnë dokumentacionin, të nxjerrin numrin e llogarisë bankare, NIPT-in, të kenë gjithë dokumentacionin rregull, pastaj të fillojnë aplikimet. Mos të shpejtohen se nuk ka më si më përpara, që kush aplikon i pari, merr i pari. Kush plotëson kriteret, kush plotëson dokumentacionin, do të përfitojë të gjithë skemat. Fermerët ndajnë mendime të ndryshme, por konvertojnë në mendimin se skema Activity është më e aksesueshme se sa viteve të tjera. Kam ardhur për të aplikuar, kam ulli, kam mjell një hektar ulli, kam mjell dy dylim el, dy tërfil, kam limona, dy dylim limona. Si u duke skema Activity, mbështetja nga qeveria? Mirë. Mirë shumë është. Më mirë është kjo skemë faktikisht, po unë e kam për të parë, nuk kam marrë asë një herë asë naftë asë gjë. Si të është arsye që s'keni marrë të tjera? Po kam qenë një smurë shumë nuk lëviz do të, edhe sot me zinit aty në radhë aty, më lërë në radhën të shokë të aty, se unë nuk ka shu do të, nuk qënëroj do të. Por aplikuat? Aplikum, këto do vetë anë të edhë një të netë, tha i dalin për të marrë ato. E kini të vështirë në përmjet të këti sistemi që duhet të hapë një lëve? Po të vështirë e kam ati se unë një qikë edhe i moshur jam këshu, po edhe nuk i di mirë të regdo këshu, zim ti që zbën, do gjejmë njëri të tret. Ishe më e mirë vjeshme, më duke. Po? Më e mirë vjeshme. Që duket më mirë? Përshë, ishë, jo, të leta ishi dokumentacion dhe kësa radhe, po vlera më duke si më e mirë e vjeshme. Nëse të shikojmë. Po ne venat kërshim e vite, kur të aprovojmë, kur të marim, nëse tim që do marim dhe si të abanim. Vjetë i murëm në thuj. Vjetë i murëm, më pak murëm nga parvishmet. Po procedura në lidhje me plotësimin e dokumentacionit, ka qenë me mirë herë në kaluara për këtë vitë, si u duket? Po në kërkojnë logërim bankën e të gjithë, numër banke, ne do vema atjemi, në qërna i shtesne, po këtu i kemi të regullë. Pak probleme ka të vogle me këto bankët, me këto numrat e llogarive. Më nga vite tjera se kemi pas to, si vjeti kanë zhjetë këto në një nga para. Ka dhe një mundësi që mund të aplikoni direkt? Jo, nuk bën online, sepse do marrë në bankë numër llogarisë, do ardhë këtu. Numër pa numër llogarie nuk bëhet. Pra është procedurë? Është procedurë e vend si vjetë, me pak fjallë. Po, shumë e thjeshtë, si vjetë nuk ishe probleme për aplikime, ishe shumë e thjeshtë. Presidenti i Republikës Zoti Bajram Bega ishte mbrëmjen e djeshme në ambientet e xhamisë së qytetit. Në këtë vizitë në Myftininë Lushnje, presidenti shoqëroi nga zonja e parë. Zoti Begaj u prit nga myftiu i rrethit Lushnje, Gramoz Bliku, i cili e shoqëroi presidentin për të parë nga afër ambientet e xhamisë së Lushnjes. Më pas presidenti Begaj shtroi iftar për besimtarët. Në fjalën e tij përpara besimtarëve, Zoti Begaj tha se ky ishte iftari i parë që ai shtron për këtë vit. Ky është një vetmi iftar që unë kam bërë për këtë vit. Dhe gjolla të jemë në lusjen e kongresit, si që ta viftim. Është kënaqësi për mua të jemë këtu me ju. Në këtë muaj që është muaj më i rëndësishëm, i vitit për besimtarët musliman, muaj i madhnushëm i Ramazanit. Se cilin nga ju duhet ta falenderoj për devotshmërinë tuaj, me sakrificën që keni bërë me pranimin e agjërimit për të ndihmuar veten dhe Zotin. Devotshmëria, bujaria, solidariteti janë vlera të këtij muaji. Por unë do të thoja që këto vlera nuk duhet të ndajmë vetëm gjatë këti muaj. Duhet të ndajmë për gjatë gjithë vitin, së bashku, duke festuar në të sofrë të iftarit,
ku gjejmë kohë pavarësisht angazhimeve, pavarësisht detyrave që ne kemi, gjejmë kohë të jemi bashkë me familjarët tanë, me familjet tona, me shoqërinë dhe me gjithë njerëzit. Kështu që Zoti ja u pranoft agjërimin, qofshi gjithmonë të lumtur edhe çdo të mirë në jetën tuaj. I nderuar president, faleminderit që na zgjodhët dhe jemi të nderuar që jeni në lushin e kongresit. Faleminderit që gjetëm kohën dhe u bashkangjitët në iftarin e shtruar nga Zoti president. Faleminderit. Të nderuar besimtarë, assalamu alaikum. Zoti, pas pranuar agjërimin tuaj, sakrificën tuaj, në këtë muaj solidaritetit, në këtë muaj dashurie. Pra, dhe njëherë, lutem Zotin krijuesin e gjithësisë, t'ja u pranoj ato, dhe t'na bëjë prej atyre që hym prej asaj dere që Allahu Xhelashanuhu e ka quajtur atë dera e Rejanit, dera e agjëruesve. Në atë derë u futet dhe agjërues i fundit dhe ajo derë mbyllet. Pra, dhe njëherë, Zoti ja pranoft agjërimin, sakrificin dhe inshallah e mbyllim këtë muaj ashtu si Zoti krijues i gjithësisë dëshiron dhe do. Assalamu alaikum. Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Specialistët për hetimin e krimeve të Komisariatit të Policisë Lushnje referuan materialet në prokurori ku nisi procedimi në gjendje të lirë për shtetasin LK 51 vjeçe, banuese në fshatin Fjershegan, pasi dyshohet se për motive pronësie ka kanosur një 63 vjeçar. Specialistët për hetimin e krimeve të Komisariatit të Policisë Fier daluan shtetasin e shpallur në kërkim AZ 33 vjeç, banues në fshatin Lapulec, pasi gjykata e Fierit i ka caktuar masën e sigurisë arrest në burg për veprat penale, heqja e palishme e lirisë dhe prodhimi, mbajtja, blerja apo shitja pa leje e armëve të ftohta. Specialistët për hetimin e krimeve të Komisariatit të Policisë Mallakastër referuan materialet në prokurori ku nisi procedimi në gjendje të lirë për shtetasin EJ 36 vjeç, banues në fshatin Ninësht, pasi dyshohet se ka thyer xhamat e shkollës nëntëvjeçare të fshatit. Materialet procedurale i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të jurisdiksionit të përgjithshëm Fier për veprime të mëtejshme. Në Paris mblidhet sot Komiteti për Politikë dhe Demokraci i Asamblesë Parlamentare të Këshillit të Evropës, i cili do të ketë rendite aplikimin e Kosovës për antarësim në këtë organizim. Raportuese është Dora Bakojane, sipas shefes së diplomacisë kosovare Donika Gërvalla, nëse do të arrijet kuorumi i nevojshëm, raporti i Bakojanit do të marrë dritën jeshile. Bindja e Prishtinës zyrtare është se kuorumi, pranimi i deputetëve të mjaftueshëm për trajtimin e kërkesës së Kosovës, do të krijohet, pavarësisht disa shqetësimeve se ligjvënësit mund të mos udhëtojnë drejt kryeqytetit francez për shkak të fesë së Pashkëve. Nëse raporti aprovohet sot, atëherë çështja e antarësimit të Kosovës në KIE kalon në Asamblen Parlamentare dhe në muajin maj do të ripritet vendimi i Komitetit të Ministrave. Më lejoni të konstatoj se rallë ndonjëherë në historinë e antarësimeve pas vitit 1990 në Këshillin e Evropës ndonjë shtet ka qenë kaq i përgatitur për t'u bashkuar këtij organizmi. Kemi vepruar së bashku me të gjithë mekanizmat e Këshillit e Evropës. Raporti është pozitiv, të gjitha detyrat e shtëpisë janë bërë, pra presim që gjatë marsit, gjatë prillit, por edhe gjatë majt të kemi lëvizje në këtë drejtim, citohet të ketë thënë Gërvalla. Këshilli i Europës është një organizatë ndërkombëtare për të drejtat e njeriut, demokracinë dhe sundimin e ligjit në Europë, me sedi në Strasburg. Mundësia për pranimin e Kosovës u hap pas dëbimit të Rusisë në KIE. Në mungesë të Moskës, 2/3 e shteteve anëtare të kësaj organizate e njohin pavarësinë e saj dhe duke qenë se vendimet që merren në shumicë, mundësia e pranimit të Kosovës është reale. Një grup opozitar në Serbi ka nisur mbledhjen e nënshkrimeve për një peticion kundër një projekti ndërtimesh që do të financohej nga kompania e dhëndrit të ish-presidentit amerikan Donald Trump në riselinë e shtabit të ushtrisë serbe që u shkatërrua në fushatën e bombardimeve të NATO-s në vitin 1999.
Më herët gjatë këtij muaji, Gjert Kashner konfirmoi raportin se kompania e tij planifikon të financojë një projekt në qendër të Beogradit që përfshin një hotel, një kompleks apartamentesh luksoze, si dhe hapësira për zyra e dyqane. Grupi opozitar Lëvizje Ndryshe tha se 10,000 veta nënshkruan peticionin në më pak se 24 orë. Zyrtar pro-Trump të qeverisë në Serbi kanë mirëpritur projektin, por opozita është shprehur kundër tij. Për shumë këndë, ndërtesa e bombarduar e komandës së ushtrisë serbe është një simbol i fuqishëm i rezistencës së Serbisë kundër atij që ata e quajnë agresion të NATO-s 25 vjet më parë. Një grup protestuesish me flamuj serb dhe rus u mblot të dielën para kësaj ndërtese në përvjetorin e fillimin e bombardimeve të NATO-s, që i dha fund shtypjes së shqiptarëve të Kosovës nga forcat serbe. Rreth 3,000 veta, kryesisht shqiptar, u vran gjatë luftës në Kosovë, që mori fund me ndërhyrjen e NATO-s të udhëhequr nga Shtetet e Bashkuara. Kosova shpalli pavarësinë në vitin 2008, por Beogradi, i mbështetur nga Rusia, vazhdon ta kundërshtojë shtetësinë e saj. Më herët, gjatë këtij muaji, Shqipëria tha se ka marrë një projekt investimi nga kompania e Zotit Kashner për ta shndërruar një ish bazë ushtarake në ishullin e Sazanit në detin Adriatik në një qendër pushimesh. Kryeministri shqiptar Edi Rama mirëpriti planin duke i cilësuar atë një ofertë fantastike.